Më tha, dikush thoshte pse mban ti akoma maskën, apo nuk beson ke vaksina që bëre, apo ishte uji fiziologjik, si thoshte një analist. Uji fiziologjik, në fakt, kemi nevojë ta shkarkojmë nga kokat e disa analizëve, sepse kanë një përmbajtje uji mbi normën. Ndërkohë që unë sigurisht kam bërë vaksinën, dhe si që kam premtuar, do t'ju jap evidencën e antitrupave. Me këtë rast, të shofim që efekti ka bërë vaksina ke unë, dhe pasaj duhet besoni ose që unë kam një përbërje prej kreshniku që kam antitrupa për te i normës, ose vaksina ka funksionuar. Unë ju ftoj të besoni dytën.